shkoj së ndëruar, vazhdoni dhe më tutje me emisionin e pas mëngjesit. Pra ju rikujtoj edhe një herë që për të gjitha ta do me thënë që më vonë janë inkuadruar, jeni me emisionin e paraditës në transmitim të drejt për drejt në televizionin Koha, emisionin e pas mëngjesit. Ndërkaq për të gjithë të tjerët që vazhdojnë të qëndrojnë me ne, faleminderit që keni përzjedhur televizionin Koha për të kaluar të paraditës së bashku me neve. Ne vazhdojmë të sjellim edhe më tutje ngjyrat e kësaj dite të re, me informacionet më të reja që kanë të bëjnë me përditshmërinë e sotme. Dhe kështu dalë nga dalë kemi arritur tek rubrika e radhës. Rubrika ka të bëjë me të ftuarin. Do të flasim gjithashtu për një temë të bukur, për një temë që ka të bëjë me të rinjët, me ëndrat e tyre, me përvojat e tyre jashtë vendit e kështu me radhë. Sot diskutojmë me një nxënës. Është nxënës i gjimnazit të Tetovës, ndërkaq që është një nxënës shumë ambicioz, shumë entuziast dhe shpresoj që me sukseset e tij në të ardhmen na bëj krenar kudo që ai të shkojë, neve si shqiptar mbi gjitha, edhe Tetovën mbi gjitha. Por gjithashtu është shumë e rëndësishme të theksohet se është një iri që është shumë i ri në moshë, pra është në moshë të njom, por që ka përvojë edhe në kontinent tjetër, domethënë ka ndjekur një program në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mos të zbuloj më tepër detaje, holsi do i flasim pikrisht me protagonistin e ditës së sotme. Do të flasim konkretisht, është privilegj dhe kënaqësi që sot të kemi në emisionin e pas mëngjesit Aziz Sulejmanin. Përshëndetje Aziz, mirëse. Përshëndetje Ariana. Faleminderit për ftesën që më keni bërë në emision. Kjo është emisioni im i parë, por shpresoj që të mos jetë dhe i fundit. Patyshim. Faleminderit shumë që na ke ndëruar me prezencën fillimisht. Përpara se të flasim për temën në fjalë që do të diskutojmë sot për të rinjët, për karrierën e tyre, për përvojat e kështu me radhë, besoj që është në interes të masës të na tregosh një biografi të shkurtër, pra një letër njoftim të shkurtër se ku jeni lindur, rritur edhe shkolluar deri më tani. Atëherë un jam Aziz Sulejmani. Jam i lindur në Gostivar, ndërsa me vendbanim jam në fshatin Gradec, komunës së Vrapçishtit, ndërsa shkollimin e vijoj këtu në Tetov, në gjimnazin e Tetovës, siç e përmendët dhe ju. Arsimin fillore kam bëruar në fshat, ndërsa një vit kam ndjekur, vitin e parë të shkollës së mesme kam ndjekur në kolegjin Woodrow Wilson, ndërsa pastaj jam transferuar në gjimnaz. Nëse mund ta llogarisim dhe ta shprehim në mënyrë gjeografike, unë vërsë jam ngjitur nga Veriu, kam lindur në Gostivar, jetoj në Gradec dhe ngjitem nga Tetova, që më thon i takoj gjithë rafshit topologut. Logodashtu. Në fakt përmendet gjimnazin. Do ja pak ndalem me kjo çështje në gjimnazin e Tetovës, në fakt dhe ju ku mësoni, sa i keni për krahjen e profesorëve, për iniciativat që ju dëshironi të ndërmerrni. Sigurisht kjo është një pikë shumë e rëndësishme, kur duhet të flasim për mbështetjen që japin profesorët nxënësve, duhet të kemi parasysh se ajo është një mbështetje tejet morale dhe e rëndësishme për karakterin e tyre që do të formojnë. Nuk duhet lënë pa përmendur që ne kemi pasur mbështetje nga ana e profesorëve, sado që ajo ne mund ta vlerësojmë, mund të jetë e rëndësishme, për faktin që ndihma e profesorëve na jep neve një përvojë më të madhe, nga se ne jemi të rinj dhe jemi një kompsi në përgjithsi, por dhe njerëz në karaktere që nuk kemi pasur një përvojë të madhe dhe nuk kemi pasur ndonjë rëndësi të madhe pesh historike në historinë botërore. Dhe kjo duhet të potencojmë se mbështetja e profesorëve do të jep një përvojë më të madhe që ne t'i largojmë frikat që i kemi, ndërsa mbështetja e tyre, po ashtu edhe gjithë përvoja e tyre e grumbulluar, ndihmon që ne të jemi më të aftë në punën që bëjmë. Ndërsa kur duhet të përmendim profesorët, specifikisht ata të gjimnazit, unë i përshëndes, dhe ata kanë bërë deri farmasi një punë të jetë të bukur, na kanë ndihmuar në ato, ata janë mbështetës shumë të madhë dhe u bërë shumë qejfi kur dikush përparon. Ashtu, mbi gjitha është do me thënë suksesi juaj është edhe suksesi tyre. I tyre. Po, Aziz, duhet që hapat më gjigant në jetë fillojnë nga një hapi vetëm. Do doja pak të ndalem tek kjo çështje, çfarë në fakt bën ju pas mbarimit të orarit mësimor? Unë kam qëllimin, jo pas mbarimit të orarit mësimor, ku shkoni dhe si kaloni ditën, por cilët janë aktivitetet shtesë përveç mësimit që i ndërmerrni? Sigurisht, kjo është një pjesë teje të rëndësishme e jetës së çdo nxënësi. Çfarë vjen më pas? Çfarë? Dhe pyetja të jetë rëndësishme duhet të parashtrohet që veç mas aktiviteteve shkollore, ne duhet të merrim edhe diçka që mund të ketë peshë në shoqëri. Jashtë aktiviteteve shkollore, ndonë se unë duhet në fakt të përmendi që pasi përfundoj shkollën, ndjek shumë kurse, mund të përmendi kursin e matematikës, kam qenë njëherë në kursin e komunikimit, për komunikim, ndërsa po ashtu edhe në kursin e fizikës. Gjithë këta kurse i ndërlidhin me aspektin që të jem më i aftë, më i përgatitur për në shkollë, ndërsa nga ana tjetër nuk duhet lënë fare pa përmendur që merrem edhe me aktivitete shoqërore, diçka që mund t'i sjellë shoqërisë dobi, dhe po ashtu nuk lë as pak as takimet me miq, ndonsa ajo mund të llogaritet si diçka jo formale, përsëri ka peshën e saj të rëndësishme, pasi mban lidhjet më të forta dhe gjithashtu ne jemi popull që kemi qejf të diskutojmë dhe gjithmonë diskutojmë për çështje, qofshin politike apo qofshin shoqërore. Me thënë, mundohem me aktivitete të lira, duke ndjekur edhe në qoftë ndjesje e sportit, po ashtu edhe të merrem me aktivitete qofshin ato organizata jo qeveritare apo
me diçka tjetër. Po. Do të pak ndalem tek çështja e kuizeve. Dim që ke marr pjesë edhe në kuizet e diturisë. Mund të na flasish pak për përshtypjet, të cilat janë kuizet me të cilat ke qenë pjesë madhës, çmime që ke marr mbi gjitha e kështu me radhë. Sigurisht për një kohë, prej kur kam filluar, kjo si tradit ka filluar që në shkollën fillore kur kam qenë unë. Garat e para kam marrur pjesë në garat e gjeografisë dhe historisë kur kam qenë në shkollë fillore, kam fituar titullin si më i shkëlqyer në gjeografi në rrethin e Gostivarit para 5 viteve, ndërsa nuk duhet lë pa përmendur edhe kuizin e diturisë që është mbajtur si kuiz diturie në komunën e Vrapçishtit, organizuar nga një më shumë në rafshin fetar, ndërsa po ashtu edhe aty mbaj titullin e fituesit. Ndërsa nuk kam rreshtur së marri pjesë edhe në qofshin në kuize tjera, kam marrur edhe pjesë në gara shkollore, qofshin ata kuize, kam marrur pjesë në gara në Jaja Kemal, kam ndjekur edhe vijuar edhe kuize tjera. Mendoj se kuizet ka një rëndësi të veçantë për faktin se nuk është aqë drejt në qofse ne bëjmë vlerësimin e vetvetes dhe themi se jemi më të përgatiturit në këtë pikë apo në atë pikë. Kur krahasojmë dikë me vetën tonë, të shojmë se sa din ata dhe sa dim ne, në atë rast të kuptojmë se ku i kemi gabimet, çfarë duhet përmirësojmë dhe cilat janë gjërat që ne kemi të forta dhe duhet t'i vlerësojmë ende më shumë dhe të përforcohemi. Pa. Përmendëm pak më herët edhe çështjet që kanë bënë me shoqërinë. Domethënë, përveç çështjeve arsimore, për cilat edhe diskutuam, kurseve dhe trajnimeve të ndryshme që kanë ndjekur, do të pak të ndalem tek çështja e lëvizjes së Koguerila. Dim që kjo lëvizje është një lëvizje e cila ka ngritur zërin në shumë raste kur kemi të bëjmë me padrejtësitë që i bëhen pikrisht qytetarëve apo individëve të caktuar. Në fakt, do të pak ndalem tek ajo se ju jeni dhe antari kësaj lëvizje, si arritë të antarsoheni dhe cili ishte qëllimi i pikrisht këtij antarësimi. Po, është e vërtetë, unë jam antar i lëvizjes Eko Guerilla. Pikë të jetë e rëndësishme për përfshirjen time në këtë organizat ka të bëjë me çështjen e ambientit dhe mjedisit dhe me, siç e dimë gjithë ne, ndotjen e ajrit në Tetovë. Ndonse unë jetoj në Gradec, përsëri unë një pjesë të madhe të ditës sime kur jam në shkollë kaloj këtu në Tetovë dhe unë jam pjesë e këtij. Një pjesë të jetës sime, më thënë, kam kaluar këtu në Tetovë dhe është e rëndësishme se çfarë ambienti mban. Edhe çështja dhe interesimi i madh im për çështjen e mjedisit është e lidhur me Eko Guerilla, një organizat e veçantë që bën një punë të jetë mirë, që ka ngritur vetëdijen e qytetarëve për problemet që ka kjo shoqëri. Unë si antar nuk mbaj ndonjë post ose nuk tentoj të jem diçka shumë i madh apo që dikush të më njohë se unë jam antari i Eko Guerillas. Unë mundohem që të bëj një mbështetje të vogël, sado që të vogël, të ndikoj që njerëzit të vetëdijsohen për problemet që kanë dhe po ashtu të ndryshojmë gjërat drejt më së mirës. Ndryshime të cilat pastaj ne do ta kuptojmë si shoqëri që dikur kur kemi pasur probleme, duke u munduar që të grumbullohemi bashkë dhe të jemi më të fuqishëm në vendimet që marrim, ne mund të ndryshojmë gjërat ndonse ato duken që janë shumë të vështira. Ashtu. Tani do të pak të ndalem tek çështja e përvojës tuaj në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ben Franklin, nëse nuk gaboj, është programa që ju e keni ndjekur atje. Do të si arritet deri atje, mund të na përshkruash pak këtë rrugëtimin, nëse mund të quhet tek kësaj përvoje? Programi Ben Franklin, i financuar nga Departamenti Amerikan i Shtetit, është një program të jetë i veçantë, i cili mbahet në shtetin e Karolinës së Veriut në SBA, dërsa po ashtu këtu marrin pjesë një numër i madh i nxënësve, studentëve nëse do mund të quaj, nga Evropa dhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në përgjithësi janë 53 studentë që marrin pjesë. E veçantë rrugëtimi im fillon pasi kam qenë pjesë e këtij programi. Rrugëtimi im ka filluar që nga muaj i shkurt të mars, edhe publikimin e kam parë nga postimi i ambasadës amerikane këtu në Shkup, ku ambasada për secilin vit në muajt e caktuar bën publikimin, bën shpallje të këtyre programeve. Aplikimi është gati se shumë i thjesht, përfshin të dhëna elementare për jetën tënde, për dhënat personale, ndërsa pjesa e veçantë e këtij aplikimi ka të bëjë me atë letrën e motivimit. Letra e motivimit është një shprehje ku për mua është dashur të shkruaj 250 fjalë, të cilat kanë pasur përmbajtje se për çfarë interesash mendon se ti duhet të jesh ai i përzgjedhur i për të shkuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Çfarë interesimi ke për gjërat globale, po ashtu edhe çfarë interesimi ke dhe çfarë mendon se mund të sjellish përsëri këtu në vendin tënd, në adeun tënd, sa i përket përvojës që do të marrësh atje. Aplikimi kalon fazën e parë, unë kam kaluar fazën e parë në muajin mars, pastaj kam pasur një thirrje nga ana ambasadës, që është raundi i dytë, faktikisht, dhe është intervista. Në intervistë i je para një komisioni, profesorësh amerikan, të cilët përsëri të bëjnë pyetjet e njëjta në lidhje me atë temë, dhe në fund vendosin në numrin e pikëve. Unë jam zgjedhur
fituesi asaj debatit që ka qenë aty komisioni, ndërsa pas asaj ka marrë njoftimin që pritet procedura për aplikime, për gjëra tjera, për dokumentacione, edhe gjatë duke filluar nga data 26 qershor deri në 23 korik, un kam vijuar një program seminari dhe një program teje të veçantë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Përvoja është teje të veçantë pasi ka vetëm një përfaqësues nga shteti dhe po ashtu ka nga gjithë shtetet nga një përfaqësues, që në faktikisht i bjen nga 53 njerëz të rinj nga kultura të ndryshme, duke sjellur gjuhën e tyre, kulturën, përvojat, problematikat, të cilat mund t'i kuptosh, po gjithashtu të përpiqesh dhe t'i zgjedhësh. Dhe nga ana tjetër të kuptosh se si ata kanë zgjedhur problemet që i kanë pasur, në vendet e tyre, në vendet që janë te shumë të përparuara dhe më të zhvilluara për skajneç. Ndërsa provoja po ashtu është edhe të jetë e veçantë për faktin se ne atje kemi pasur mundësinë të takojmë me një numër të madh profesorëve amerikan, të jetë të përgatitur dhe shumë të aftë në profesionin e tyre, ndërsa po ashtu kemi vizituar dhe një numër institucionesh në Washington, ka qenë vizita jonë atje dhe ka qenë të jetë e veçantë, po ashtu kemi qenë në Philadelphia kur kemi parë gjitha objektet ku janë fakti ku është shpallur pavarësia e Amerikës, me monumente tjera historike që kanë peshë historike për historinë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, për të kuptuar se si që quanin ata founding fathers, babat themelues të shtetit, janë përpjekur për të sjellur një sistem sa më përsosur që të funksionojë shteti aq më mirë. Dhe kjo është një përvojë e madhe për ne që duam të jemi shtet ndërtues dhe shtet formues, që të jemi sa më të aftë në punën tonë që bëjmë. Po, ndërkaq që është një karakteristikë që kemi diskutuar edhe më herët, ju keni qëndruar nëpër familjet amerikane. Këto janë përshtypjet, kishte diçka ndoshta të përbashkët, si ishte çështja ushqimeve tradicionale, kështu me radhë. Mund ta përshkruash pak, domethënë besoj është shumë në interes të shikuesve të dinë se si keni qëndruar nëpër familjet amerikane. Është vërtet e veçantë që kam qëndruar për 10 ditë në një familje amerikane, është përvoja më e bukur që kam pasur në jetë, për faktin se ajo familje më ka mikpritur shumë mirë, ka qenë një familje të jetë e veçantë dhe me një përvojë të madhe. Ajo familje kishte udhëtuar disa herë nëpër Europë dhe njihte shumë mirë Europën, njihte traditat evropiane, ndërsa pjesë e kësaj dhe pjesë e këtij programi ka qenë që ne të mësojmë më shumë nga kultura amerikane dhe nuk mund të mësosh më shumë për kulturën amerikane se nga një familje që jeton atje. Një familje që bart vlerat, traditat, profesionet e atij vendi. Familja ka qenë mikpritëse me mua, është munduar që të më shpjegoj se si ata jetojnë në familje, ka pasur përvoja të veçanta, zakonisht ata janë munduar që të më tregojnë mua ushqime amerikane, ndonse disa i kanë pëlqyer, disa jo, nuk jam një adhurues i madh ushqimesh. Ndërsa përvoja veçantë ka qenë, më kanë çuar të dëgjoj muzikë tradicionale të atij vendi, duke vizituar parqet nacionale, parqet të cilat ata i çmonin shumë dhe kishin shumë dashuri të madhe dhe pasion për të, ndërsa nuk dua të lëm pa përmendur për faktin se programi është nga të dy anët. Është një reaksion që i dhe nga të dy anët, ku nga njëra anë ata ti mëson nga ata, dhe nga ana tjetër ata mësojnë nga ju, pa se për çfarë vlerash sjell. Edhe është interesante që ne sjellim kulturën, ndonse nga Maqedonia, por kemi sjell një vlerave shqiptare, qofshin kostumet, qoftë gjuha ose qoftë diçka tjetër, dhe ata kanë qenë të mahnitur. Po ashtu edhe nga historia, ne jemi një rajon që për aspektin historik është përballur me luftra të ndryshme, ku ka edhe urrejtje të madhe ndërmjet kombeve të ndryshme, ose ka pasur luftra, ose ka pasur tensione e konflikte, dhe kjo ka sjellë një përvojë të madhe për ta njohur më mirë. Ndonse ata janë një shtet shumë i zhvilluar, ose qofshin që janë edhe të jetë të njohur me situatën se çfarë ndodh nëpër botë, ata kanë dëshirë të mësojnë më shumë dhe në thellësi, në thelb se çfarë ndodh në ato vende. Dhe unë jam munduar që të pasqyroj në mënyrën më të mirë shëmbullimin se çfarë vendi in përmban ose çfarë tregon, edhe ata kanë qenë të mahnitur nga kultura jonë. Do të thënë faktikisht ka qenë një kënaqësi nga të dy anët. Ata më kanë përjetuar dhe unë faktikisht kam qenë pjesë e asaj familje që nuk do ta harroj kurrë, ndërsa ata më kanë pritur si fëmijën e tyre. Po. Do të thënë mbani ndonjë lloj kontakti tani pasi jeni kthyer këtu me to? Po, mes internetit. Kontaktet kemi të vazhdueshme. Mundohemi që të shpëndajmë fotografit që kemi bërë atje, dhe zakonisht kam pasur një raport të shkëlqyer me prindin që kam pasur atje, ka qenë njëri mahnitës për faktin që kemi krijuar një lidhje të jetë të fortë, dhe ka qenë një punë shaka, një traditë
shumë e fort dhe mundohem që të mbaj lidhje, dërsa ata vazhdimisht e përsëritni pasi ju erdhët te ne, do përpiqem dhe ne një herë të vim atje për ta parë më nga afër se si shkojnë gjërat atje. Është reciproke besoj. Kjo është më e bukur që vazhdoni të mbani kontaktet ende. Ka pasur ndonjë ngjarje që ju ka lënë mbresa, që ju kujtohet, domethënë Shtetet e Bashkuara që do ndonin të ta theksoni sot në emision? Faktikisht nëse do kisha kohën për të përmendur, do të përmendja shumë. Po do mundohem që të veçoj një ngjarje, ka qenë të jetë e rëndësishme, kur kemi vizituar Departamentin Amerikan të Shtetit, kemi pasur një atashe nga ana e Departamentit të Shtetit, i cili për të treguar se si e përjeton vetë botë Amerikën dhe si e shohim ne Amerikën, tha në momentin që ju do ktheheni në shtëpi, mund t'ju pyesin se si ka qenë Amerika, gjithë e kanë një ëndër të shohin Amerikën apo të kenë jetuar atje për sa kohë, edhe tha për një moment do pyetin si ishte Amerika, ishte shumë bukur, ishte shumë keq, nuk ju ka pëlqyer fare, dhe ju mund thoni çfarë doni. Mund thoni që Amerika nuk bën as pak, mua nuk më pëlqeu, ishte një vend i keq, jo mikpritës. Nga ana tjetër mund thoni që mua ishte vend ëndër, unë do kisha pas qejf të jetoj atje, të jetoj për një kohë më të gjatë, të ambientohesh atje, por nuk ka rëndësi asnjëra as tjetra. Më rëndësi ka që ju e keni parë atje. Ne ka qenë një moment të jeti veçanë, për faktin se ai na afroi aq shumë, edhe tregoi se për çfarë arsyesh ne duhet të mbajmë lidhje me Shtetet e Bashkuara. Ka faktikisht të bëjë me vlerat që bartin Shtetet e Bashkuara dhe ne mund të mësojmë dhe në këtë mënyrë të përparojmë dhe të jemi më të aftë në punën që bëjmë. Po, ndërkësi pas kthimit nga Amerika, si u mirëpriti shoqëria? Në fakt, si u priti, do doja të pyesja, si u priti shoqëria? Ishin reagimet e njëjta, domethënë gjatë kohës kur ju keni shkuar apo kishin ndryshuar sa të pak miqtë edhe të afërmit? Është vërtet e veçantë për faktin se kur jam kthyer në Maqedoni, një numër miq kanë qenë shumë të gëzuar që jam kthyer, që kam marrë një përvojë. Gëzimin që kam përjetuar me shkuarjen time atje, kam përjetuar edhe ata, më kanë dhënë një mbështetje jo vetëm se morale, por më kanë dhënë një mbështetje që nuk harrohet kur, një mbështetje e veçantë. Ndërsa kur jam kthyer këtu, ndonse nuk jam kthyer si ambasador, por përsëri kam kthyer një njerëz që e njoh paksa atë vend, me atë njohuri që kam arritur të absorboj dhe do mundohem për çdo detaj t'ju shpjegoj qofsh për përvojën time, qofsh ndonjë moment te jetë veçantë ose çesharak që ka qenë atje, dhe poshtu do inkurajoj që njerëzit apo studentët, shokët e mi, po qofshin edhe gjenerata më të reja, që janë më të vogël se unë, më të rinj, edhe ata të aplikojnë këtë program, se jo nuk është e pamundur. Faktikisht, nëse kemi guxim, nëse kemi vendosshmëri, ne mund të arrijmë atje, për ta parë dhe nga afër. Ne të përgëzojmë për këtë përvojë që ke pasur, për këtë ngjarje që na tregove, në fakt tani do doja pak të ndërlidhem me aktivitetet e tjera. Unë mbaj mend që ke udhëhequr, ke moderuar edhe një program në Pallatin e Kulturës këtu në Tetov, kishte të bëjë me filmin, me sa mbaj mend, edhe sinqerisht më keni lënë shumë përshtypje nga ana e moderimit, edhe ajo se si e udhëhequt edhe si e menaxhuat gjatë gjithë kohës atë program. Në fakt si është ndjenja të paraqitesh para audiencës, para profesorëve mbi gjitha, drejtorit të shkollës e kështu me radhë, si është ajo ndjenjë? Ngjaja për të cilën po bëjmë fjalë tash ka ndodhur para 2 viteve, ka qenë projekti e një filmit që ka pasur të bëjë me mitologjinë, që është letërsia e vitit të parë, e veçantë shumë, e te jetë e rëndësishme për të kuptuar dhe letërsitë që pasojnë më pas, ndërsa e veçanta asaj ka qenë që un kam moderuar atë program për të bërë prezantimin e filmit, po ashtu edhe për prezantimin e personave që janë dashur të flasin në atë eveniment. Nuk duhet lënë pa përmendur për faktin që gjatë moderimit ka pasur probleme me mikrofonin dhe dashur të rrisë zërin, ndërsa publiku e ka mirëpritur për të dëgjuar më shumë, ndonse ka pasur problem, kanë qenë të entuziazmuar për faktin se nxënës të gjimnazit, që kanë qenë nxënës të viteve të para, pa përvojë për filma, që nuk kanë marrë pjesë në aktivitete tjera filmike, janë arritur të bëhen pjesë e një ekipi i cili arrin të hap rezultate për të bërë një film. Gjatë atij prezantimi unë e kam prezantuar edhe profesorët, kam prezantuar edhe drejtorin, ndonse te jetë emocionale për faktin që kam qenë pa përvojë dhe viti parë, shumë më i ri, ka pasur frikë, dhe frika është normale ta kesh para çdo gjëje, qoftë intervistë, qoftë diçka tjetër. Ndërsa nëse guximi e mbisëndon frikën, atëherë është gjithçka rreth. Nuk do ndodhe kundërta. Në fakt diskutuam edhe më herët, është mirë të kehet emocion dhe frikë përpara kamerave, përpara audiencës, sepse kjo është një gjë pozitive.
mbi gjitha, gjatë gjithë këtyre aktiviteteve që i keni ndërmarrë, sa keni pasur për krajën e familjeve, me familjes në fakt më intereson, të afërmve, por edhe miqve mbi gjitha, por më intereson konkretisht për krahja apo ndihma që ua kanë dhënë prindrit apo familjarët e afërt tuaj në çdo aktivitet që keni ndërmarrë deri më tani. Këtu do të potencoj se ndihma familjare faktikisht është shumë e rëndësishme për faktin se ata na japin përvojën që kanë pasur vetë, për gabimet që ata i kanë bërë të kaluarën dhe gabimet që ne nuk do t'i përsërisim. Edhe këtë rast është ndihma familjare, po familjarët më kanë ndihmuar shumë, ata janë gjithmonë mbështetës për çdo gjë që bëj unë. Ndonse si shumë familje shqiptare, ne kemi pasur të vështirë shkollimin, ne si familje traditë nuk kemi qenë shumë të shkolluar. Pas përfundimit të arsimit fillor, deri diku dhe arsimit të mesëm, për shkaqe ekonomike apo qofshin dhe ato politike, janë detyruar të largohen dhe të shkojnë në mërgim. Unë kam dhe prindin tim që jeton në Austri, ndërsa pjesa shumë e rëndësishme e saj është që traditën e kam fituar nga ai që punët e mira duhet i bëjmë në vendin tonë. Mund të përfitojmë një përvojë kudo qoftë ajo jashtë, por kontributin më të madh duhet ta japim këtu. Dhe mbështetja e tyre të jetë e madhe për faktin se ata nuk kanë mundur të mbështesin të më dërgojnë takim me ndonjë person të jetë të famshëm apo ndonjë person të jetë shkolluar që mund të përfitojë prej aty. Mbështetja e tyre ka qenë që nga hapat e vogël, siç e përmendëm në fillim, ne mund të arrijmë rrugtime shumë e shumë më të gjata. Po, kur jemi të kështja e ëndrave, në fakt, për të realizuar ëndra tona, duhet të zgjohemi. Cila është ëndra juaj dhe sa pritni që t'ju realizohet pikrisht e ëndër? Nëse do thoja kam një ëndër, do ishte në regull dhe do mund të shpjegoja, por me gjitha të një ëndër është shumë pak. Të kesh më shumë ëndra është më mirë. Si shumë të rinj, ne po ashtu kemi shumë ëndra, ëndrat të cilat mund na preokupojnë prej moshën 18 vjeçare që kam unë faktikisht sot, është që të kemi ku do shkollohemi, ku do të përfundojmë universitetin, ose ku do mundën të gjejmë një punë, pjesë e rëndësishme që ne karjerën të përfundojmë sa më mirë qoftë ajo e mundur, ne e shohim se ku do kemi një punë, sa më të suksesshme, ku do shkollohemi më mirë, të krijojmë familje, por nuk duhet të përmendur për faktin se nëse gjithë puna jonë do përfundonte me një punë dhe ne do të qëndronim deri në fund të jetës me atë knaci, jo, kjo nuk është mjaftueshme. Nëse unë do shpjegoja nga karakteri im apo nga vetë ndjenjat e mia që bartë, janë se nuk mjafton veç të kemi një punë dhe të jemi të kënaqur me jetën që na ndodhe, ne kemi shumë problemet më të mëdha dhe neve na mungon leadership, por na mungojnë dhe ekipe. Jetën time pasqyroj si një shëmbëllim në të ardhmen, ku unë do të kemi mbase ndonjë funksion në shoqëri dhe çdo njeri ka një pozitë në shoqëri. Se çfarë pozite ka dhe çfarë roli duhet të ruaj, kjo është një puna që duhet ta kultivojmë. Duhet ta kultivojmë që ne në të ardhmen të zgjidhim problemet që shoqëria jon sot e sot përballohet. Është përballur me këto probleme për 100 vite, ndërsa vazhdojmë problemet që nuk i takojnë gati se më shekullit të ri. Ne duhet i zgjidhim këto probleme, ndërsa vetë mënyra jon që ne i ironojmë, kemi veç ironi ndaj këtyre problemeve dhe i injorojmë këta probleme, nuk do të thonë se ne i zgjidhim. Dikush duhet të merret me probleme. Dhe shoqëria ka numër të madh problemesh dhe duhet fillon nga më të voglat për të arritur nga ata që janë më të mëdha. Ndërsa një ëndër që mbase është pas 20 ose 30 viteve, ne mund ta parashikojmë nëse do jemi apo se çfarë pozite do kemi, por të ëndrojmë është një hap para se ta realizojmë atë. Po, mbi gjitha. Në qoftë se dëshironi të shkolloheni jashtë shtetit, siç e theksuat, mendoni që pasi të mbaroni shkollimin tuaj të ktheheni në vendin tonë të investoni dhe të kontribuoni për këtë shoqëri apo mendoni të jetoni jashtë? Mbase është pyetja më e sikletshme, por më e shpeshtë që ju është bërë. Pyetja më e sikletshme, por dhe më e rëndësishmja. Përvoja që kam pasur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës është një përvojë e veçantë, për faktin se kam qenë një nxënës internacional. Edhe përvoja që fiton nga nxënës që janë internacional është më e madhe se sa mund të fitosh në ambient ku rrethi është më homogjenik, ku ka veç numër njerëz të njëjtit lloj, të njëjtës kompsi, të njëjtës fe, dhe kjo të jep paksa rrethin më të ngushtuar. Për faktin nëse ke një përvojë më internacionale, je pjesë universiteteve që janë kudo në përbot, përvoja është më e madhe dhe ne patjetër që duhet të përmendim për faktin se përvoja ndërkombëtare, po edhe universitetet që janë në përbot, do të përmendim këtu Shtetet e Bashkuara apo qoftë Mbretëria e Bashkuar, Anglia apo Franca, Gjermania, kanë një traditë më të madhe në arsim dhe shumë më të zhvilluar se sa cilëtia e arsimit që kemi ne këtu. Ndërsa përvoja që ne mund të marrim atje është më e madhe, mund të fitojmë një mendim më kritik. Arsimi nuk është vetëm se të shkollohemi dhe të kemi një diplomë, po është që ne në të ardhmen të kemi një mendim
të jetë më kritik dhe problematikat mos t'i shohim me njësi aq lakuriq, me njësi aq të zbehur, dhe t'i shohim problemet të një natyre që janë të parancishme dhe që duken të thjeshta. Natyra e problemeve është të jetë komplekse, por zgjidhja është e lehtë. Por për të kuptuar zgjidhjen patjetër të njohim problemin. Dhe sa më shumë fitoj një përvojë nga vendet që kanë pasur traditë me shekuj për arsimim, ne përgatitemi me një nivel më të lartë. Por është zgjidhja jonë tash të jetojmë atje dhe të përfundojmë karrierën në ato vende, apo të kthehemi përsëri këtu për të kontribuar. Ishtë një pyetje, faktikisht që e ka parashtruar dhe një profesor i shkencave politike në Amerikë, dhe në një grumbull nxënës që ishim ne, kishim një drek, takim me profesorët, ku mund t'i banim pyetje për çështje politike, por poshtu edhe të përmendnim diçka të veçantë, dhe për një moment ai na parashtroi një pyetje neve dhe na tha, ja, ju jeni pjesë një programi ndërkombëtar, internacional, vini nga shumë shtete të ndryshme, nga kultura të ndryshme, dhe mbasi shikoni Amerikën si një vend ëndrash. E keni për qëllim që të shkollohëni këtu dhe të jetoni në ndonjë vend tjetër, apo të përfundoni ku do qoftë shkollimi dhe të ktheheni në atë dhe. Ndonëse nga disa patë ëndra që ne do kërkonim një përvojë internacionale dhe pastaj të jetonim në ato vende, ose të shkoj të jetoj në atë vend se mua më duket shumë bukur, mund të kem një karierë më të madhe, për mendimin tim, kur ju përgjigja, i dhash përgjigjen se unë e çmoj shumë arsimimin që bëhet në Shtetet e Bashkuara, një edukim të jetë i veçantë, po dhe në vendet e Evropës perëndimore. Dhe mendoj se përvoja që mund të fitoj nëse do shkollohesha në ndonjë vend të Evropës perëndimore apo në SBA, do të ishte shumë herë, shumë fish më e madhe se sa një shkollim këtu në Maqedoni. Por nga ana tjetër, përmenda për faktin se inteligjenca amerikane, shoqëria ka një inteligjencë shumë të madhe, një numër i madh profesionistësh në punën e tyre. Dhe faktin që nëse një person nga Amerika dëshiron të shkollohet në SBA apo në ndonjë vend tjetër dhe largohet nga atë dheu i tij, ka shumë njerëz dhe shumë profesionistë që e ndihmojnë atë vend. Ai vend nuk ngel shprazur. Por për faktin që ne kemi problematika që gati se kanë filluar nga vitet 90-ta, pas rënjes së komunizmit dhe largimit të madh të numrëve të njerëzve drejt migrimit, ku ndonë se një numër i tyre kanë arritur karriera dhe kanë përfunduar atje dhe nuk janë kthyer asnjëherë këtu, unë e kam parur të kundërtën. Për faktin që ne nëse largohemi nga atë dheu ynë, nga vendet tona, që mund të kontribuojnë, shkollohemi diku tjetër dhe përfundojmë diku tjetër dhe jo në vendin tonë, ne vetë se largojmë atë inteligjencë dhe nuk dëshirojmë përballemi me problemet. Është shumë më e vështirë të krijosh një karrierë në vendin tënd këtu në Tetov, sesa të krijosh në Berlin, për faktin se Berlini është një qendër për çdo lloj profesionaliteti. Ndërsa këtu do ta kesh shumë më vështirë, duhet të përballesh me mentalitetin, duhet të përballesh me njerëz që nuk duan ndryshime të mëdhaja, janë më konservativ në çështjet e shoqërisë dhe çështjet civile. Por nëse ne do largoheshim, do të ngjenim pa inteligjencë dhe për faktin që ne të shtynim proceset përpara, ne do të bënim për veten një hap para, ndërsa për shoqërinë dy hapa prapa. Prapa ashtu. Duhet të them patjetër Razis që ke një oratori të shkëlqyer, unë të përgëzoj për këtë. Dhe zakonisht njerëzit kur kanë një oratori të tillë, ne më njëherë dyshojmë që mos vallë lexojnë shumë. Lexojnë shumë, cilët janë titujt apo në fakt cilët janë autorët e preferuar tuaj? Po është e vërtet, unë përpiqem të lexoj, nuk do thoja për vetveten që jam lexuesi më i madh, unë mund të bëj shumë e shumë më tepër për çështjen e leximit, aspektin e leximit, por nuk duhet lë pa përmendur që është e rëndësishme leximi dhe unë mundohem që pas aktivitete shkollore, ndonse ne kemi një program gati se të jetë ngarkuar me një numër të madh lëndësh ose qoftë nëse unë do merreja me ndonjë aktivitet tjetër, pjesa e leximit na ndihmon neve për çdo aspektin, për një përgatitje intelektuale më të madhe, për të dhënë një mendim më kritik. Ndërsa librat që lexoj janë nga zhanri më i ndryshëm, unë përgëzoj për faktin librat që profesoresha gjuhës shqipe gjithmonë mundohet na mbajë të kyçur me letërsinë botërore, që është shumë e rëndësishme për formimin tonë intelektual, që ne mësojmë nga dobësitë e njerëzve, karaktereve të njerëzve për periudha të ndryshme të letërsisë, përballjet të njerëzve në kohra të ndryshme, mentalitete të ndryshme. Ndërsa veçmë as letërsisë botërore, që unë jam shumë i pasionuar, sidomos pas realizmit me autorë si Honoré de Balzac, apo Gustave Flaubert, apo qoftë letërsia ruse, që është të jetë e veçantë për periudhën e romantizmit me Aleksandr Pushkin, por dhe shumë e veçantë me Fyodor Dostojevski në periudhës e realizmit. Unë jam shumë i kyçur këto, i pëlqej të jetë. Ndërsa nga ana tjetër lexoj dhe libra politik, apo qoftë libra që kanë të bëjnë me aspektet shoqërore, apo libra historik. E kam një njësi të veçantë. Ndërsa si autor të preferuar kam Julien Mouzeau, është një autor francez i librave të periudës moderne, letërsisë postmoderne, letërsisë më të re që kemi. Ndërsa
librat që ai bard, librat që ka tematika që shtron ai, është rastësia. Dhe është libër interesant, fillon me një rastësi dhe përfundon një rastësi, por përfundimi është shumë e shumë më interesant se sa mund të imagjinosh. Dhe ndodhin ashtu siç është rastësia, ndodhin edhe gjëra të paparashikueshme brenda gjithë asaj periudhe që ti do ta lexosh atë libër. Po, pikërisht. Në fakt do të doja tani të kaloj tek një pjesë tjetër. Thuhet që disa njerëz vinë në jetën tonë për të na mësuar që mos bëhemi kurrë si ata. Çfarë në fakt uren, do thoja, apo çfarë nuk don tek njerëzit e tjerë dhe në anën tjetër çfarë në fakt dëshiron apo pëlqen tek njerëzit? Është një pyetje e vështirë për t'ju përgjigjur. Nuk më ka ndodhur ndonjëherë që të grindem me dikë dhe të mos flas me të për vite ose për diçka. Nuk ka ndodhur asnjëherë. Nuk jam tip që mundohem të mbaj hidhrimin as gjatë apo që kërkoj nga njerëzit të jetë të veçantë për të qëndruar me mua. Mundohem të jem një person ordiner, për faktin që nuk mund të kërkojmë një njerëz perfekt apo të përkryer. Fakti që mundohem lidhje me shoqërin, faktin që nuk e kam një bri perfekt, mundohem që prej ti të marrë gjera që janë më të vlefshme. Dhe nuk mundohem të gjikoj, pasi nuk jam një gjikatës, dhe unë vetë nuk jam i përkryer për të gjikuar të tjerë se ata janë të tilë. Mundohem të mbaj lidhje të forta me ta, për gabime që kanë i këshilloj, apo nuk ka them fare, dhe mundohem t'i lë si diçka në hije, nga ana e erët, apo t'i eklipsoj. Ndërsa nga anë tjetër, për gjërat e mira, janë ato gjërat që më tërheqin dhe në bajnë mu gjithmonë në lidhje. Ndërsa për faktin se cilët person nuk do t'i pëlqeja, mund të ishin personat që nuk janë të besuesh. Për faktin, besimi është shumë i rëndësishëm për ndërtimin e raporteve. Dhe nëse një njëri nuk ka besim në asgjë që banë, dhe në besim në askën për çfarë do lloj mase, apo në çfarë do sasi e besimi, ai nuk është një person korekt, ndonëse mua nuk më ka ndodhur asnjëherë të kem një person të tillë mik. Ndërsa për çështje tjera që mund të rëndësishme është që ne duhet gjithmonë të shikojmë personin nga anët pozitive që ka dhe gjithmonë të mundohemi të kultivojmë gjëra më me vlerë. Po, mbi gjithë do të them flasim për karakteret e njerëzve dhe personalitetet e tyre. Është absurde të presim se gjithë të na duan dhe gjithë të na pëlqejnë, por në fakt edhe urrejtja nuk është e mirë. Besoj që ajo është, do thoja, nëna e gjithë tekqijave, sepse për aty fillojnë fakte dhe problemet e tjera. Përpara se të falenderoj për prezencën edhe një herë, cila është porosia jote për në fund? Porosia që unë do mundohem t'i drejtojmë publikut ka të bëjë me atë se unë përjetova një ëndër realizimin e ëndrrësimeve që kam qenë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe shumë të rinj kanë ëndër atë. Problemet shoqërore që përballemi ne është, duhet i themi direkt dhe drejt për drejt, për faktin dhe është e vërtet që ne kemi shumë probleme shoqërore dhe kjo është shumë pasojë e asaj që ne jemi të ngurrueshëm për zgjidhjen e problemeve. Nëse ne do shpallim një protest për të protestuar kundër diçka, ndonjë fatkeqësie që na ndodh neve, kundër ndonjë makti që kemi ne, shumë pak njerëz do të përkrahenin atë. Kjo mund të jetë si pasojë që ne jemi të keq informuar, ose mund të jetë për pasojë që ne dikush na pengon për diçka që ne kemi frikë. Por për sa do që guximi do ta mund frikën për çështje të caktuara, ne do të jemi të përparuar dhe do zhvillojmë. Fakti që duhet i paraqesim ne para çfarë do lloj mase, çfarë do mase të rinj apo moshe që janë më të mëdhenj se unë, është që më pak frikë, më shumë guxim. Por nga ana tjetër, dhe jo të jetojmë pa ëndra. Ëndra është një pjesë shumë e rëndësishme, ndonse ne nuk mund të arrim atë plotësisht për të realizuar 100%, se nëse na pyet neve të shkruajmë ndonjë esej në shkollë për ndryshimin e botës, në fund do dilim gjithë superheronj. Do të jemi mbi njerëz, do të ishim shumë taft. Faktikisht unë si person nuk mund ta ndryshoj botën. Asaj si person nuk mund ta ndryshoj botën. Ne jemi shumë të vegjël për të ndryshuar problematika në një botë shumë të madhe. Por nëse ne fillojmë merremi me zgjidhjen e problemeve, nëse ne si ekip fillojmë bashkëpunojmë, se ne kemi problem të funksionuarit në grupe, ne nuk arrim të koordinohemi për problemet që kemi. Nëse ne fillojmë të ndryshojmë vetveten, ajo nuk e ndryshon botën, këtë e dimë gjithë, por nga ana tjetër ne e ndryshojmë mënyrën se si ne e shohim botën. Prandaj mënyra është më shumë punë, më precizisht në punë, më të guximshëm, më ambicioz dhe asgjë nuk është e pamundur. Ashtu dhe ndryshimi fillohet nga vetvetja. Sigurisht. Aziz, faleminderit shumë që ndave nga koha për të qenë pjesë në emisionin tonë dhe që na nderove me prezencën, ishte kënaqësi. Ju faleminderit dhe juve. Pra nderuar, ishte kjo rubrika me të ftuarin. Vazhdoni dhe më tutje me pas mëngjesit.